Ju paguani taksa komunale në mënyrë direkte apo indirekte, prandaj të gjithë antarët e kuvendit komunal janë drejt për drejt përgjegjës ndaj jush. Ata kanë përgjegjësi ndaj jush për mënyrën e menaxhimit me buxhetin komunal, çfarë buxheti u dedikohet rrugëve, trotuareve, parqeve, grumbullimit të mbeturinave, ujit të pishëm dhe kanalizimit, si dhe infrastrukturës në përgjegjësi. Është përgjegjësi e tyre të ndajnë mjete për edukim, sigurim shëndetësor dhe për mirësimin e ambientit dhe planifikimit urban. Antarët e kuvendit komunal janë përgjegjës për zhvillimin dhe miratimin e rregulloreve komunale dhe mbikëqyrjen e punës së kryetarit të komunës dhe zyrtarëve të tjerë komunal. Të përgjedhurit tuaj kanë përgjegjësi ndaj jush. Mbani nën kontroll.